Në mesa di, normalisht, mas kampionatit, edhe vitin e kalum, treneri ka qenë, ka dhonë dorëheqje, qysh pas neshës me Drenicës, edhe ju ka besu poste që me vazhdu, edhe kemi qenë gjithë ato që e me ndimu, qaj, se normalisht, treneri Zekri Ramadoni është, për menimin të amëshin, dhe trener të matë mirë nga jashtë cili ka punu në Kosovë, edhe i ka post rezultate mjaft mira me çdo skuadrë që ka punu. Po ndonjëherë normalisht ndikojnë ndoshta shumë probleme edhe mundet të treneri ndoshta jo me motivu ekipen atë sa duhet edhe për me zhvillu një ndeshje të mirë. Edhe besoj që për më shumë detaje, unë nuk jam kompetent për me fulë, për si ka orë deri të shputja e kontratës. Në intervistën e javës se kalua në Klan ka thënë se analiza është bërë nga dikush tjetër dhe jo nga ata që duhet të bërë analizën. A ty për analizë keni qenë ti... Jo, normalisht na çdo ndeshje... Mëse ka posë në ato se... është analizu puna e tij ndoshta, për shkak se analizat i kanë bërë në analizat sa i përket skuadrës si bëjmë ne. Po tash çdo ndeshje po marr parasysh edhe këtë ndeshjen 3-0, do të më analizu, se kam shumë na më pas edhe këto gabime. Edhe ata ai ndoshta e ka pas e kanë analizu punën e trenerit, gabimet. Ka përmendur një fakt interesant, ka thonë dikush nga jashtë. Ky ka qenë arsyetimi i kryesisë. Po drejtën për atë arsye po të pyes. S'kam kur fare informate për kanë ka lëdu që ka bosë s'kam sem rrjedhën ato. Por mendoj që punën që ne ka bosë Zekri Ramadoni te Prishtina ka qenë mjaft e mirë. U shpoll kampion mbas 8 viteve edhe ndoshta ka qenë momenti që mi ndor rrugt, i ka ndor rrugt edhe normalisht treneri po zhvendos një trener i ri, kështu që Prishtina pa kred funksionan edhe pa mu, edhe pa Zekrijen, edhe pa këtë trenerin që është tash, dhe vazhdan, edhe gjithmonë dhe luftën për titull, po marrë pas sysh kusho këto. Po du me dalë të ajo, ato është ofru me u thejtë ekipin, edhe a i kështë pranu. Qërë ne... Se jeni po të gjatë në futbol të Kosovës, edhe me përboj, edhe si trajner tash. Unë jam që do viti 3 që jam ndim trener edhe normalisht me gjithë trenerët që të kam punu kam marrë një eksperiencë mjaft mirë dhe unë mendoj që jam rritë shumë si trener edhe kam su shumë, kështu që a kësha guxu me marrë ekipin, normalisht që kësha guxu se unë nuk mendoj që me këta futbolista e keni shembull shumë freskët nga Shqipëria, Renato Arapi shëmëru trajneri të utës, sa përla futbolin gjatë s'kaj dherë, dhe me thënë kupat e Europës me ishte në fush. Êshtë edhe miku i ti, Armen Dalko. Jo, po flasë që aji sa përka në futbolit stop dhe direkt. Zdo vendim cilën klub e merë, unë personalisht e kam pak fështirë më largu për Prishtinë, se kam qenë edhe fëmi këto dhe jam rritë në qëtë klub, edhe s'kam po se si lidhe me klube tjera në Kosovë. Po, normalizeja trenerit nëse ne e vendosëm më marrë këtë punë, normalisht do të me shku edhe dikon tjetër edhe në Prishtinë edhe këto. Për dirisaj në pjesë e Prishtinës edhe trenerit cilë është këto, do më ndohë me maksimum e 100% si kur me qenë vetë ato, edhe me ndihmu që me arritë objektivat bashkarisht. E the që do të kështë e pranu, për nuk të ko afru. Po nëse kemi diskutu, s'ka orë deri të diskutimi, a do të me pranu apo me refuzu, kështu që jemi një pikë cëllët do të marrësh dhe pak guximi vetë dhe bëti këti në jërë me kërku ti këtë gjohë, jo vetë me ta propozu tjërë. Ja, normalisht, po unë... Se të regon guxim dhe besim të vetë vetë e kështu? Jo, besimin besoj që njerës cëllët ta njojnë nga ofër, e din a kam guxim apo s'kam.